Dursi, dyrau i vjetër, kolonia ershme e korkirasve, ishte porti kryesor i detit Adriatik. Port presetiles perendimorët hyni në Balkan dhe me anë të rrugës Via Ignatia shkoni deri në Konstantinopoj. Komuniteti i krishterë i Durrësit në vitet 58 pas Krishtit ka pasur rreth 70 familje të krishtera. Këtë fakt na e ndëshmon Farlati në veprën e tij Illyricum Sacrum. Apostulli Qesari ishte bashkëpunëtori i Apostullit Pavlit dhe një prej 70 apostujve. Gjithashtu ai përmendet në një prej letrave të Apostullit Pavlit, konkretisht në letër drejtuar Filipianëve, kur Apostulli Pavli thot: Vëllezër që janë me mua ju përshëndesin, sidomos ata të shtëpisë së Qesarit. Por Shën Nikodhi Magjëriti, duke cituar interpretimin e Theofilatit të Shenjtë për letrën drejtuar Filipianëve, thekson se ky varg ndoshta nuk kupton pallatin e Qesarit Neron dhe jo ndonjë apostull, sepse shumë nga pallati i Neronit kishin besuar te Krishti dhe ruanin një marrëdhënie të mirë me Filipianët. Disa burime tregojnë se ishte episkopi Koronit, ndërsa disa të tjerë tregojnë se ishte episkopi Dyraut. Por sipas mitropolitit të parë Mithis Athinagora, këto mendime na trajtojnë në kombinim dhe jo në kundërshtim me njëra tjetrën. Pasi fillimisht u bë episkop në Koroni dhe më pas në Dyra. Ndërsa Athim Aleksulli, episkopi Beratit, i bazuar tek doshkrimi 432 i Bibliotekës së Jeruzalemit, vërteton informacione e burime të tjera për prezencën e Shën Qesarit në fronin episkopal të Durrësit. Apostulli Qesari jetoi një jetë oshonare dhe baritoi grigjen e tij në mënyrë të pëlqyeshme nga Perëndia. Ai, si shumica apostujve, duroi dhe vuajti shumë për idhujtarve, për besimin e tij të zjarrt për Krishtin, dhe volosi këtë përkushtim të tij me gjakun e vet. Kisha jonë ortodokse e nderon kujtimin e tij me 8 dhjetor, gjithashtu e nderon edhe me 4 janar në të kremtën e mbledhjes së 70 apostujve. Cezar apostulli shenjtë, lutjo Zotit tonë Jesu Krisht, tu falë shpirtëve tona, ndjesën e mëkateve.